Përshëndetje, përshëndetje për këtë shikuesit, po ashtu dëgjuesit e Radios së 10, jemi në frekuencat 99.4, do t'jeni bashkë mua Elo Saliu, Bleona Dallavera, Ernesa Bligjiku për gjatë 90 minutave. Faleminderit shumë kamermanit për këtë ndryqimin e bukur, ose vjen dalë për një moment, sigurisht ndodhin. Çika, çysheni? Bukur shumë, si gjithmonë, kur filloi një emisioni jon, jam super e lumtur dhe super mirë. Ani e premtja. Tash e premta. E premtja është e Bleonës, edhe jotja. Po, valla, mu më duket gjithmonë e premtja ashtu si ditë pushimi fillon Bleon për ty. Po, edhe për mua më duket e premtja që dëgjosh me zespres më çukur, është e premtë me dalmi kry më herët senet edhe. Po më duket Bleon se merrem emisione mëngjesit që më dalmi kry premtën herët edhe. Kur punojmë me mëngjes me Elen, çështoj kan shumë mirë. E kry shumë herët punën. Se çka do të kemi sot? Po mundohemi çdo ditë kështu me fol për qytetet, për ushqimin e qyteteve, cili është më i preferuar, cili është më i miri, po kemi çdo ditë këso tema. Edhe sot do të jemi pak a shumë ashtu. Do të flasim për çajin. Për çajin do të flasim, çaj më i mirë ku pihet, në cilat vende do të flasim. Do të flasim për vushtrën, drenasin, pejën, si dhe Prizrenin. Nga këto katër vende do të më tregoni se në cilin vend është çaj më i shijshëm, më i mirë. Mos u bazoni vetëm nga vende ku jeni ju. Ndoshta jam e Prizrenit, po më pëlqen çaji në Pej. Kështu që të jeni pak më korrekt, okay? Pas pak do presim telefonata tuaja. Sigurisht do flasim pak edhe për politikë. Tu e di që gjatë ditës jashtëm është diskutuar për Lumbardin, që ka deruar në Lidhjen Demokratike të Kosovës. Edhe është diskutues, tër diskutu për Lumbardin dje. Do flasim pas pak për këtë, ku keni më tregu se kënd nga këta persona që pas qef me pa në partit politike, kemi pas Juliana Nura, Edona James, Buthesi dhe Santianën. Pak a shumë Juliana Nura, pak ko më parë në emisionin Gallat me Arben Ahmedin, e pat përmend pak a shumë ashtu që do të mëshini në një do njërë nga partit. Po, do e shumë pas pak rejtëto, sepse ne pa thashe theme nuk i kem asë gjëkundi. Vajza, sa kemi? Ili që kemi? Tërgo ma së pari o Martuna i kush? A hisë s'ka Martesa? Martesa nuk kemi zë. Shumë keq. Asë ndonjë në duke s'kemi. Edhepse u pat flit që Dafina pat me u martu me 24 të tora, po jo? Po. Ka kalu në 24 të shë. A ka kalu, a? Qa u bumaj? E qka nësë është martu e një nuk e dina? Se di, alo nuk ka po asë një lajmë se e për këtë Dafina Zeqirit, nuk e kemi po. As një historie ka pas një histori që është fluturuar diku jashtë shtetit. Okej. Okay. Nuk është flit në rjet për martesën e Dafinës. Akoma nuk di tash data e martesës së Dafinës. Na pas ka gënë yve. Jo, pse po mendoj që ndoshta dasma e saj nuk mbahet në Kosovë, kështu çfarë kështu? Ma edhe kjo mundet me qenë kushtrem. Regjia në thonë. Se i lek zakon është jakë të përgjigje në regjis. Unë vetë me regjim bisedoj kështu. Kusht nuk e dhe. Po, kushtrimi po thotë mësion damore. Edhe pse s'po besojnë, ajo. Nuk besoj që janë damë. E haloj ka follow në Instagram, ne këtu bazohemi si gazetar kushtrim. Zdi sa e dente. Edhe fotët haloj kanë. T'lutem, edhe fotët si ka fshi. Do me thonë, këtë këta si informatik kanë gazetar, do me thonë këtu bazohen. Nëse se ka follow ju ndonë, nëse ka këtu, këtu bazohen krejt po. Del që janë prish ose janë domë. Me gjithatë, prap do të me lumtu pak ma shumë se sa Instagrami, sepse në Instagram edhe ndoshta, a dhe që atojnë në TikTok Bleona? Që zakonisht njerëz kur të paraqykojnë që të skime qenë me një njeri, në fakt të veqit e blokat në listën e ti, po ti në kjerën e ti. Kështu që nuk duhet më bazu shumë Instagram. Ato në TikTok janë ai momenti kër ato po të lypin të kë followersat e ti, a më të jenë kërë tim. Kërë ti, po, që në kjo për shambull, do me thonë, u së bazonë në Instagram. Hajde këtë imi të Bleona. Pra, Eli është folë për një dalësëm të Dafinës, por me gjithat dje nuk ka qarkulluar asgjë në rjetë, në kena pritë që me të 24 t'im puna thirë në dalësëm. Në punëm gati, arkëmi sa me ditë e t'ka gle. Krej, edhe kaloj data 24, akoma nuk ditë, me gjithat po presim nëse po publikohen në vazhdimësi diçka nga kjo. Por, qka kemi është se Rita Ora ka paralajmëruar një këngë të re në gjuhën Shqipe, nështë ta i kena dhe pak në dalje regjia më dimon me pasë. Një Insta story të saj të Rita Orës që e publikon një cover të një vajzës që e kthen këngën e Rita Orës në gjuhë shqipe. Edhe thot shumë ide e mirë, qëndroni domethënë të fokusuar apo si i bjen. Qëndroni në ndjek një tutje çka do të ketë Rita Ora, por edhe unë besoj që Rita Ora shumë shpejt ka, sepse edhe më herët është fol që Rita Ora ka me publikuar një këngë
në gjuhën shqipe, edhe patyshem se edhe na të gjithë e presim një kongë të Rita Ora, se jam tek të e thonë Dua Lipa, sa arbo të thonë Rita Ora. Anë si këto bashke. Me gjitha nuk flasin me njona tjetra. Nuk flasin? Nuk flasin me njona tjetra. Po dhe si me përzi shkurte me shyretën. Bashk. Pa e këzistu pa kë rivalitetin mes këngëtarëve shqiptarë, po më doko të nuk është, nuk ecë mirë. Okay. Po me gjithat edhe në e presë dhe besoj që kështë qenë kongë shumë e mirë, edhim vetëm videoklipin kur e pat pas Rita Ora, është ajo konga, mendoj e kanal dit që we go, we shine. O, zëtë saj mirë, është ajo konga. Edhe vetëm se e ka pas bon në Kosovë, dyqysh është super emocion, super kong, shumë e mirë. Me gjitha të do në e pres një kong prej të Rita Ora. Prej Dua Lipës. Edhe prej Dua Lipës. Edhe prej Duas. Edhe prej Bebe Rejxha. Prej krejt këtyne këngëtarëve presim. O shkaj po presion Dua Lipës për kong. Të dyave me një vjo në një vjo. Nuk pëthirim asin anë emision, mas emisionit. Mirë po s'kësha pas qef me po kongën në bashkëpunim. Kongën e por bashkëpunim. Kësha pas qef me po vetë një kong të Rita Ora. Shemë të gjojnë pak. Se dhja mundi me po dhe videoklipin pak, pako ju? Okej, regjia më dhëtë jo. Okej, si shtë të regjia. So, kuan bje bukur është. Heja, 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 më shëllë. Nesa profeto në këtë famë e këndu, po kjo nuk e din që nëse e këndu këtë kohën, Rita Ora ka me këndu nga muzikale. E fshinë për YouTube, dhe njështë, këna të për jene. Unë s'ki me të stras për të një. Naj me tërë kur thishtë, nëjse nëse kinë më të regoni. Pak, po, pak shako. Si vduraj. Jo, dhe smajt puraj. Jo, vëq pak. Po, më si vduraj është e riodit. Është edhe si vduraj, edhe smajt puraj. Edhe smajt puraj që ne jemi pas. Se, është shumë kontrast i madh me folë për Rita Ora dhe me folë për si vduraj. Se, smajt puraj. Në gjitha ato, a kemi të tërçka vlo me diskutu për kështu për showbiz, ose që ka qakallu më shumë të në rjatë, me gjithat ne do të vazhdojmë të ndjekim, si që tha Eli, edhe followersat, edhe followingat, edhe do të ndjekim gjithë shka që të kanë rjatë, që me e sjellë se cilën informacion sa ma për juve që kemi qefë. Që shpulli e Bliona e ke vrejtë, në thonë sarë që veç e ullë hezen. Shto, se e na kur kemi informacion e tani se e gërë, ba na na na. Shumë më mëllë, shumë më mëllë. E ka këtë pjesë. Që mos me Elion me mëndu që ka me vazhdu ma shumë. E ka këtë pjesë shumë të mirë. Elion apo do me vendos pika në dikone. Po, amon tani, kjo i ka i vendos tri pika, me ndi pika. Po, që Elion me nëmë kuptu që ka me pas, Elion, tri pika. E unë e jo ma jetë që ndroj vetëm tek një pikë. A, kjo, Eli. Për shumë, Bleon, pikë. Ok. Folëm për shobe, sigurisht. Po, çka kena me folë sot, kena me folë për çajin. E çaj, ju e dini që, po mendoj që krejt familjet kështu nga bashkon. Për një muhabet, me meqt, me shiju, çajin e rusit zakonisht. Këtë këto sene që ndodhin gjatë ditës, këtë familjarë që rinë me kalzu kërë që njësim në pi çaj. A vëdit do me thonë që ka ndodhë